pak s'ka që në fjallët e tyre më shumë e shpërfaqin frikën nga protesta se sa domosdoshmërin për të reflektuar për shtetin e kapur që po kërkon të asliroj protesta. Natyrisht që tha që reagon kështu dhe pikërisht me këto fjallë. Çfarë do kërkese për të asliruar shtetin e zaptuar, ati i tinglon si kur synim për t'ja marë për shtetin. Koka pa mendje e zaptimit. Bash me veselin dhe shikun, ose nëse doni në bashkëpunim me të. Për çudinë e disave, e jo të gjithëve natyrisht, të njëjta gjëra i tha edhe Mustafa, ky kryeministri tjetër. Po ky kur u kapse, apo më mirë thënë kur e kapi shtetin? Prej se e mori postën e kryeministrit, apo edhe më herët? Para apo pas 70 dosjeve të dërguara në prokurori? Me vlerësimet e deputetit Visari Meri nuk u pajtua kryeministri Isa Mustafa. Unë vetëm dëshiroj edhe një herë të përforcoj deklaratat, cilat unë i kom dhënë dje në qeveri, lidhur me nevojnë që problemet me cilat ne ballafaqohemi në Kosovë, do t'i zgjidhim në institucionet Republikës Kosovës. Dhe unë e kom të qartë, edhe kom thonë publikisht se jo 70 dosje, por 700 dosje do t'i mbledhë kryetari Prishtinës t'i qonë prokurori, edhe unë jam koshient për përgjegjësinë time dhe për punën time që kam bërë në komunën e Prishtinës. Kështu që sa i përket asaj urdhnoni, merrni edhe hamall për me i bar dokumenta sepse Zëvendës kryeministri Hashim Thaçi tha se mbështet qëndrimet e qeverisë lidhur me protestën. Akuzoi opozitën se po paralajmëron protestë të dhunshme. Ne e dim se diçka tjetër po deklaronin publik për demonstrat paqësore dhe diçka tjetër po lansonin në terren për përdorimin e dhunës në demonstrat. Për realizimin e qëllimeve politike. Prandaj, po, kjo është e vërteta. Dhe unë juftoj, por në të njëjtën kohë dhe ju konfirmoj se nuk do të mund të realizoni qëllimet as me shantazh e as me ndonjë përpjekje të tipit të revolucionit proletare. Debat me tone të ashpra u zhvillua edhe për çështjen e hetimit të shikut. Me uljen e karrigën e kryeministrit, të paktën elektorati i LDK-s kanë pritur që Mustafa ta mbajë qëndrimin e njëjtë për shikun dhe të angazhohet në çlirimin e shtetit nga zaptimi. Por kjo shëndrua në apologjetin kryesor të tyre. Nuk ka mundur asnjëherë Veseli të bëjë më shumë për shpërlarjen e shikut se sa që ka bërë dhe po bën Mustafa prej se është kryeministër i këtij vendi. Sa i përket shikut, është mirë që shikun e juaj me mja boni komisionel e shikut juaj, shikut vetëvendosjes, njerëzve që po i veni kamera dhe mikrofona, sepse në qovë se nuk keni shik, atëherë edhe atë bone, edhe më ndej i shtynan në një pako edhe i jetojnë atë gjithë shikat. Qëtë tri ju partit, opozitare, ju e dini se ne qëtu jetojmë, shikoni edhe ato shërbimet tuja represive në brenda partijake, pas ta e foli për tjertë. Vetëm një nga liderët opozitës i ka 12 antarë të familjes të punësuar në radio televizionin e Kosovës.